Një rrugë të gjatë e morëm për një qëllim. Rreth 200 persona nga parku i Gërmis shkuan deri tek pyllja e rinjëve për të zhvilluar ecjen me motën lëvizin për shëndet. Këtë takim e ka dhatë qëllim që ta njohin Prishtinën edhe parkun e Gërmis, edhe bjeshkatarët e tjerë. Si dhe të takohen bjeshkatarët ndërmjet vete, i shkëmbejnë përvojat e tyre, në gjitjet, në përbjesht të ndryshme, sfidat e cilat i kam pas, edhe kështu me radhë. Formojnë shoqërit të reja. Aktivitetit të organizuar nga Shoqëria Bjeshkatare Alpiniste Prishtina, nga Qendra Kosovare për Avokim dhe Zhvillim, në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, ju bashkangjiten edhe bjeshkatar nga Shqipëria, Maqedonia dhe Mali i Zi. Ecja në shtegun prej 20 kilometrave, ju pëlqeu goxha mysafirëve. Kresi sa herë në fakt që ne mblidhemi, dhe ne mblidhemi shpesh, tashmë çdo qytet shqiptar që organizon organizime të tilla i bën ftesë shoqatave të qyteteve të ndryshme dhe është kënaqësi kur ne mblidhemi dhe bëjmë aktivitet të përbashkët. E pjesëmarrësit që këtë ecje e praktikuan për herë të parë, shtegu i gjatë nuk ishte fare problem. Ky është aktiviteti jam i parë me kohë drejt që po eci dhe nuk ka qenë shumë vështirë, kur e sheh vullnetin e trive të tjerë, po aty në mën mosh, ja vlen. Ky aktivitet u organizua për të 11-ën herë me radhë. E përveç ecjes, antarët të shoqërisë së bjeshkatarëve Alpinist Prishtina, për të gjithë pjesëmarrësit u përkujdesëm edhe për ushqim e pije.